Bobo më ka dhënë çka drejt. Po be vlad. Çesh pozure, a ke pas vjedhën në Zvicër? Jo be Bobit, e kum ble këto në Austrin një shtong cigare, këto më kanë dhënë gratis. E qyrë be Bobo ta kanë dhënë pak a pak? Ja, ka pos, ka pokin, po ju ka thy. E vlad. Hmm. Shkëtëri shokët e tu Avdilin, Farukin, ta prashitëm që këtë kalamash një, ta jekum. Jo, Bobo t'kallë zi drejt, shotin nuk ma dëna, Bobo. Me posë mund si shotin në familjen tënë e vërru si 10 metra në dhe jo, Bob. Po t'ka zi drejt. Edhe me atë Farukin, sim të full me Farukin. Pse be vlada i shok i mirë o konë? Shok i mirë, Bob, a kishe nejt, Bob, ti me dikën që pinë drug, pinë alkohol për shdenat? Jo. Edhe a i së përre me mua, Bob. Shka? Shka?